Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ndërkohë që Luiza gjendet brenda shtëpisë së Big Brother VIP, Mario Deda është ai që poshuan gjithë kuriozitetet e publikut jashtë shtëpisë si miku i ngushtë i këngëtarit. Së fundmi ai ka organizuar një pyetësor me ndjekësit në Instagram ku foli një herë mirë për çështjen e bujshme të Instagramit të Luizit, i cili nuk është më në duart e familjarëve të tij. Mario tregoi me siguri të plotë se Luizi ka firmosur një kontratë brenda shtëpisë për sa i përket menaxhimit të Instagramit dhe se llogaria e tij nuk është as pak në duart e sigurta. Ai shtoi se Instagrami nuk është në menaxhimin e Top Channel ende dhe u shpreh se dikush tjetër po ja mban peng dhe nuk po ja dorëzon as atyre që ka autorizuar me vedije të plot Luizi. Por ai nuk përmendi emra dhe nuk tregoi se cili mund të jetë personi që po mban peng Instagramin e tij.